Lideri i opozitës Lulzim Basha ka kërkuar nga qeveria rishikimin e buxhetit për të rritur fondin për përballimin e situatës së vështirë të krijuar për shkak të koronavirusit. Basha ka vënë dukje se mjekët që përballen çdo ditë me COVID-19 nuk janë të mbrojtur, duke ilustruar këtë argument edhe me dëshminë e mjekut urgjencës Ilir Radhkja, dhe duke i bërë thirrje qeverisë të anulloj koncensionet e të përdorë këto para për situatën e rëndë. Është më mirë të vendosim fondet sot në dispozicion, të mbrojmë mjekët, të mbrojmë infermierët, të mbrojmë personelin shëndetësor, t'ju japim pajisjet mbrojtëse, t'ju japim pajisjet testuese më të mira të mundshme, të bëjmë gati kapacitetet pritëse për numrin e çmimeve që pritet të shtohen, në mënyrë që të ulim numrin e viktimave, të marrim masat e tjera sipas protokolleve të OBSH-s, dhe për këto duhen para, dhe parat absolutisht që sot nuk kanë vlerë më të madhe se sa të harxhohen për shëndetin dhe jetën e qytetarëve, të fëmijëve, të prindërve të moshuarve. Nga ana tjetër, Basha ka tërhequr vëmendjen edhe tek pasojat ekonomike të kësaj situate. Nëse mbyllim baret dhe restorantet, çfarë ndodh me call centers? Çfarë ndodh me punonjësit fason, të cilët ndodhin afërsi fizike, po kaq të rrezikshme? Dhe nëse duhet mbyllen dhe ato, çfarë do të bëjmë për të përballuar impaktin ekonomik dhe social të këtyre njerëzve? Për këtë arsye, Basha ka propozuar disa masa për të ardhur në ndihmë qytetarëve dhe bizneseve. Pezullimin dhe fshirjen e pagesave të faturës energjisë dhe të ujit për gjithë konsumatorët, familjarë dhe biznese në zonat ku virusi COVID-19 është shfaqur. 2. Pezullimin e kontributeve të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore për një periudhë 3 mujore dhe shlyerjen e këtyre pagesave me këste 12 mujore në periudhat pasardhëse. 3. Përjashtimin nga tatim fitimi për një periudhë 6 deri në 12 muaj për gjitha subjektet në zonat ku virusi COVID-19 është shfaqur, me qëllim përballimin e plot të 2 muaj kostot pagave të punonjësve dhe ambjenteve të marra paraprakisht me qira. Basha u ka bërë thirrje edhe bankave që të shohin mundësitë për të ndihmuar qytetarët e bizneset në lidhje me pagesat e kosteve të kredive.